Shtetet e Bashkuara të Amerikës I kanë dhënë dje një tjetër goditje përvoluese politike e ilirmetës, I cili bashkë me aleatin e tij Sali Berisha përfaqëson boshtin antiperëndim në Shqipëri, frontin kundër reformës në drejtësi dhe binomin e krimit, korrupsionit, tranzicionit, trafiqeve dhe shantazhit. Pas detyrimit të kuvendit për ta shkarkuar si president, asgjësimit të bandës së tij LSI në zgjedhjet e 25 prillit, urdhrit të presidentit Joe Biden për bllokimin e pasurive dhe planit për ta shpallur non grata, SBA-t ka nisur dje izolimin e ilirmetës në Shqipëri. Me udhëzim të perëndimit Lulzim Basha zyrtarizoi dje fundin e aleancës me LSI-n, bandën e korrupsionit dhe ndërmarrjen familjare të ilirmetës dhe Monika Kryemadhit gjatë një fjalimi me mesazhe të forta politike në parlament. Lulzim Basha jo vetëm deklaroi dëbimin e Metës dhe Monikës, por u betua se nuk do të bënte kur koalicion në të ardhmen me ilirmetën. Basha denoncoi për herë të parë edhe aleancën e së keqes Berisha me Tarama, duke I etiketuar si trekëndshi I Bermudës që simbolizon misterin, djallëzim, vdekjen, thithjen, zhdukjet e të tjerë. Me fjalimin e tij Lulzim Basha nënkuptoi se është ai tashmë I zgjedhuri I SBA-BE për të ardhur në pushtet dhe për të rrëzuar treshen Berisha me Tarama, treshe e cila sipas Bashës përfaqësojnë lumin e tranzicionit, sundimin, korrupsionin, oligarkin, varfërimin e shqiptarëve, plaçkitjen e pasurive publike e të tjerë. Në të njëjtën kohë Basha ka sfiduar Berishën, Metën dhe Ramën me vettingu në politik. Pas helmimit masiv në Kruj për shkak të ujit të pishëm, kryeministri Rama ka thirrur në zyrë të gjithë kryebashkiakët, përfshirë demokratën e Shkodrës Voltana Ademi. Rama I ka bërë për ujë të ftohtë pikërisht për ujin. Situatën ujësiellsa Rama ja ka faturuar kryetarëve të bashkive. Si kampion të borxhit ndaj UKT-s, Rama ka listuar armikun e tij të Vlorës Dritan Lelin. Pjesë dushi të ftohtë ishin edhe emërimet e VIP-ave në ujësiellsa. Këtat fundit Rama I ka quajtur piramida që kanë falimentuar. Rama I ka paralajmëruar kryebashkiakët të qëndrojnë larg guroreve pasi kjo punë banë erë të keqe. Në këtë pikë të shohim a do të marrë ndonjë mas kryeministri për guroret e ilirmetës në malet e vendlindjes. Si për t'i vënë kapakun punës me kryebashkiakët dhe ujësiellsat, Rama paralajmëroi reformë të thellë në rrjetin UKT me monitorim të ndërkombëtarëve. Ka disa ditë që mediat botërore dhe rajonale, madje edhe ato të Rusisë, po flasin për ngjarjen e rënd në Kruj, ku qindra qytetar janë helmuar nga uji I impiantit të ri të qytetit. I vetmi njeri që është edhe përgjegjësi numër 1 I këtij skandali me përmasa gjigande, është fshehur e nuk thot asgjë. Bëhet fjalë për kryetarin e bashkisë së Krujës, Artur Bushi, I cili është në mandatin e dytë të tij në krye të pushtetit vendor, por që nuk ka thënë asnjë fjalë për këtë ngjarje të rënd, ku deri tani më shumë se 500 qytetarë janë pranuar zyrtarisht në spital si të intoksikuar nga uji I pishëm. Po si ka mundësi që njeriu I vetëm që nuk flet është Bushi, I cili sapo të njoftoi për problemet e para duhet të ngrinte shtabin e punës dhe të klarifikonte depon e ta shpërndante atë deri në një pastrim të plot, të shpallte alarmin, të kërkonte ndihmë nga qeveria, të ngrinte një plan pune e të dilte para qytetarëve çdo një orë për të informuar. Si ka mundësi që ujësiellsi I ri sapo ndryshuar të ketë tuba të çarku, ku siç thon analizat e para, aty të hyn fekale nga kanalet e ujërave të zeza, ndaj kryebashkiaku ose duhet të jap dorëheqjen ose qeveria duhet ta shkarkojë urgjentisht, nuk e bëjnë. Lulzim Basha duhet të jetë së bashku me deputetët e tij në Kruj derisa Artur Bushi të largohet sa më parë. SPAK ka finalizuar mbrëmë një tjetër operacion kundër korrupsionit me tendera duke arrestuar 10 zyrtarë dhe përfaqësues të kompanive klienteliste për vjedhjen e parave publike. SPAK ka goditur familjen Rami, një nga klanet që ka arritur të korruptojë drejtorët dhe kryebashkiakët e Edi Ramës, me të cilët ndan parat publike me anë të tenderave të paracaktuar. Konkretisht në hetim penal janë kompanitë R&R Group, Klosi R Company dhe Rami Company, të cilat kanë marrë një tender korruptiv nga bashkia e Durrësit me vlerë 70 milion lek duke ofruar një auto shkallë të prishur për zjarfikse. Të trija këto kompani kontrollohen nga familja Rami ku rol kryesor ka Elona Rami, kliente e Rakip Sulit, por edhe kryebashkiakëve të tjerë dhe disa drejtorëve të korruptuar. Tre kompanitë e klanit Rami kanë marrë edhe 120 tendera të tjerë vitet e fundit në këtë formë me vlera qindra mijëra euro. Edhe njëherë është e qartë se SPAK ka goditur cironkat dhe zbatuesit e skemave të korrupsionit, duke shpëtuar peshqit e mëdhenj që fshihen pas. Elona Rami nuk I ndan parat me antarët e komisionit të vlerësimit të ofertave, por me titullarët e institucioneve që japin tenderat. Rama mblodhi sot të vetët në Selin Rose për të bërë gati për zgjedhjet e pjesëshme vendore, ku pa dyshim thonë se do të fitojnë përsëri. Në një prononcim për mediat, numri 2 I socialistëve Damian Gjiknuri deklaroi se Partia Socialiste është gati dhe po pret vetëm që presidenti të saktojë datën për zgjedhjet e pjesëshme vendore, sa I takon kërkesës së Partisë Demokratike për reformën zgjedhore. Gjiknuri tha se komisioni do të ngrihet dhe do të bashkëpunojnë me PD-n. Të dyja palët, tha Gjiknuri, do të paraqesin propozimet e tyre për reformën zgjedhore. Në mbledhjen e sotme Partia Socialiste bëri edhe një bilanc të punëve të veta. Më në fund u morën vesh. Partia Socialiste dhe ajo Demokratike janë dakord për rregulloren e komisionit hetimor për zgjedhjet e 25 prillit. Sekretari I komisionit u zgjodh Klevis Gjoxhi, I cili mori votat e socialistëve dhe demokratëve. Ndërkohë pas propozimit të deputetes socialiste Blerina Gjulameti, u vendos që mbledhjet e këtij komisioni të thirrën gjithmonë në orën 17. Kjo edhe për shkak të agjendës së ngjeshur të kuvendit.
palët nuk ranë dakord për datën e mbledhjes së radhës, por u vendos që të përcaktohet deri të hënën e javës së ardhshme. Të shohim tani çfarë do qullosin, edhe pse kjo punë duket pespahiç. Numri 2 I Partisë Demokratike Gazmend Bardhi I përgjigjet homologut në PS Damian Gjiknuri pasi ky I fundit e sfidoi për udhëtimet më shumë se një herë jashtë vendit me bosët e mafias së plerave, Lodian Zoto dhe Mirel Mërtiri, fakte që Pamfleti I ka bërë copash prej shumë kohësh. Bardhi thot se Gjiknuri udhëtoi 15 herë jashtë Shqipërisë me Mirel Mërtirin e inceneratorëve. Ky konflikt I pastër interesi I shtohet numrit të madh të provave që Partia Demokratike ka grumbulluar vitet e fundit mbi këtë afer, që bën bashk drejtuesit më të lartë të këtij pushteti të korruptuar, e sigurisht vetë Edi Ramën që ka promovuar dhe mbrojtur këto projekte që shkrumbojnë vetëm taksat e qytetarëve. Tani është rradha e drejtësisë të thot fjalën e saj mbi këtë afer 400 milionshe, që tregon edhe njëherë urgjencën që ka Shqipëria të pastrohet nga politikanët e korruptuar dhe të largojë këtë regjim plaçkitësish, thot Bardhi. Nuk mbyllet vetëm me deklarata publike për plasja mes Bardhit dhe Gjiknurit për aferën e inceneratorëve dhe implikimin e numrit 2 të socialistëve. Pas akuzave e denoncimeve të sekretarit të përgjithshëm të Partisë Demokratike, Gjiknuri ka paralajmëruar pa di për shpifje në gjykat. Gastori I luli të gjej avokatin dhe bëj gati mbrojtje në gjykat, siç e sfidova dje publikisht në kuvend. Hapi I dytë të bëj gati heqjen dorë nga mandati si shenjë reflektimi për budalliqet me pagesë që nxjerr nga goja, thot Gjiknuri. Sipas tij, 14 nga 17 datat e pretenduara nga PD për lëvizjet jashtë vendit me bosët e mafias së plerave, Lodian Zoto dhe Mirel Mërtiri rezultojnë të pavërteta. Sa për tre datat e tjera që qenë kanë të vërteta, Gjiknuri thotë se janë rastësore, e s'kan asnjë lidhje me akuzat e PD-s. Shpërthimet e pakontrolluara të gazit të lulit faktojnë situatën e emergjencës dhe panikut që ka përfshirë leadershipin zyrtar të PD-s. Efekti ndotës të tillë gazrave nuk ka incinerator as impiant që ta marrë përsipër ta trajtojë. Për të gjitha deklarimet e djeshme të përsëritura dhe ditën e sotme, kam autorizuar dorëzimin e padisë për shpifje ndaj gazit të lulit, thotë Gjiknuri. Duhen ne dimri të analizosh shkaqet dhe pasojat që e kanë shndërruar median e vetme publike në Shqipëri RTS-n në një gërmadhë të vjetër e të pa respektuar siç është sot. Nëse deri para 8 vjetësh kohë kur erdhi Edi Rama në pushtet RTS ishte vetëm televizioni shërbëtor I qeverisë. Sot ai është shndërruar në fole prostitucioni, bigjozi, hajdutllëku, klientelizmi, pra famkeq deri në themel. Një zot e dipse Olsi Rama, njeriu që de facto mori në dorë RTS-n dhe fatin e tij. Pasikje së Petrit Becit e la për më shumë se 2 vjet RTS-n pa drejtor në dorën e Martin Lekës, ish gazetari gazetës Kohajon pa asnjë eksperiencë në televizion dhe me të vetmin as në mëng mbrojtjen e Ilir Metës. Në pozicionin e nëndrejtorit, çek e karta të bardha për të luajtur, Martin Leka ka shkruar një faqe të zezë në historinë e televizionit shqiptar. Problemi I kësaj here është pislloku që Martin Leka mbuloi për 3 vjet RTS-n dhe që pavarësisht kësaj sot që flasim, mbam të njëjtin post nën drejtor, por me të drejtë firme si drejtor, në një proces paligjshmërisht të bllokuar për zgjedhjen e drejtorit të ri, një lloj sultani që RTS-u e përdor si haremin e vet. Është e turpshme të dëgjosh aventurat seksuale të Martin Lekës në RTS. Edhe 3 vjetët e kaluara përpara epokës së Thoma Gëllçit edhe sot, në zyrat e RTS-s vlen ligji pa kaluar në krevatin e Martinit, nuk miratohet asnjë projekt. Asnjë speaker nuk e sheh dritën e kamerës, asnjë emërim nuk firmoset dhe asnjë emision nuk e sheh pultin e transmetimit. Janë me dhjetra skandalet që Martini I ka prodhuar e fshehur po aty. Sa për drejtorin e ri të RTS-s, Olsi Rama nuk e ka ndarë mendjen akoma, sa të mendohet ai Martini I Lekajve me të tjerë do shijojnë haremin e do han parat, punë madhe pse ka një ligj. Kryeministri Rama paralajmëron Bashkimin Evropian se nga izolimi I tij, Ballkani Perëndimor tashmë ndodhet në rrezik. Në një intervistë për gazetën gjermane Merkur, Rama tha se kancelaria gjermane Angela Merkel do t'i mungojë shumë Ballkanit Perëndimor, pasi deri më tani thot kryeministri shqiptar nuk ka takuar dikë që e njeh mirë këtë rajon dhe problemet e tij sesa Merkel. Sa I përket mbylljes së derës në Bruksel për Shqipërinë, tashmë për të disatën herë, Rama thot se nuk ndihet më I zhgënjur pasi Unioni po vuan çarjet e brendshme të tij që pamundsojnë zgjerimin. Sipas Ramës, BE ka nevojë për Ballkanin për të fituar sigurinë e saj. Për kryeministrin shqiptar është e pakuptim që BE e lëshoi Ballkanin në ndikimin e palëve të treta. Sipas tij, Brukseli me këtë mbyllje po lë të hapur portën e radikalizimit dhe terrorizmit në Ballkan përpos kërcënimeve të Rusisë dhe Kinës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështesin nismën Ballkani I hapur të Ramës, Vučićit dhe Zaevit. Ambasadori amerikane në Tiranë Yurikim garanton se SBA do të vazhdojnë ta kenë vëmendje dhe ta mbështesin Ballkanin Perëndimore dhe për hapjen e negociatave para përfundimit të këtij viti për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Sa I takon nismës së Open Balkan, Kim thot se SBA e mbështet, por duhet të jetë vërtet I hapur për të gjashtë vendet e Ballkanit. Përkushtimi I SBA-ve ndaj Ballkanit Perëndimor mbetet I fortë duke përfshirë mbështetjen për hapjen e negociatave të Bashkimit Evropian për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut para fundit të këtij viti. SBA gjithashtu mbështet Ballkanin e hapur I cili duhet jetë I hapur për të gjashtë vendet e Ballkanit dhe nisma të tjera që promovojnë integrimin, thot ambasadorja Kim. Një tërmet me magnitud 4.5 I shkallës Richter tronditi sot Bulqizën, e cila ishte edhe epiqendra me thellësi 14 km, por lëkundje të forta u ndjen edhe në Tiranë e Lezhë.
Kjo goditje e fortë u shoqërua edhe nga të tjera, por me magnitud më të ulët. Në disa fshatra të Dibrës janë regjistruar dëme materiale, ku shumë banesa janë dëmtuar. Fatkeqësia është bërë më e madhe tek ato banesa të cilat kanë qenë të dëmtuara që nga tërmeti I dy viteve më parë, ku ende shteti nuk ishte vendor. Sizmiologët kanë qetësuar qytetarët duke thënë se goditja kryesore ka kaluar. Vazhdon rituali I rivarrosjes së eshtrave në varrezat e ushtarëve grek në manastirin e Krykës së Gëlcyrës. Eshtrat e 37 ushtarëve të rënë në luftën italo-greke në periudhën 40-41 janë rivarrosur në këtë varrezë ku prehen eshtrat e mbi 700 ushtarëve helen. Në këtë ceremoni që është mbajtur larg syrit të medias kanë marrë pjesë përfaqësuesit më të lartë të klerit ortodoks të mitropolisë së Gjirokastrës, konsulli grek në Gjirokastër, sekretaria e çështjeve politike në ambasadën greke në Tiranë, prefekti I Maqedonisë Perëndimore dhe admirali Dimitros Milas, që është nga Komiteti Ekspertëve Shqiptaro Grek për zhvarrimin e eshtrave të ushtarëve, si dhe oficer të ushtrisë greke. Presidenti Amerikan Joe Biden bërriti sot në Europë ku e pret një agjendë ngjeshur. Ai do të marrë pjesë në samitin e 20 vendeve më të industrializuara të botës G20 që këtë vit mbahet në Rom. Biden do të bisedojë me aleatët për programin bërthamor të Iranit dhe do të zhvillojë një sesion të planifikuar me Papa Francesku në Vatikan. Ky I fundit I ka bërë sot thirrje liderëve botërorë të veprojnë urgjent për ndryshimet klimatike. Gjithashtu Biden do të marrë pjesë edhe në samitin e Kombeve të Bashkuara për klimën në Glasgow të Skocisë. Në këtë drejtim para se të nisej për në Europë, Biden përgjysmoi vlerën e investimit që premtoi për ndryshimet klimatike nga 3.5 në 1.75 bilion dollar. Agjendën Biden e hap me një takim sot me Atin e Shenjtë në Vatikan. Gjatë samitit të G20 pritet një bisedë e veçantë mes presidentit Biden dhe homologut francez Macron për tensionimin mes tyre, por edhe me Britaninë dhe Australinë për shkak të humbjes së paktit për nëndetëset. Në pritje të festës së Halloween, kostumet e serialit të famshëm Squid Game janë kthyer në sensacionin më horror të këtij sezoni. Në New York, dyqani I kostumeve Abracadabra shiti kostumet e kuqe tashmë ikonike brenda disa ditësh. Squid Game është kostumi më popullor për momentin, thot menaxheri I dyqanit. Të gjithë janë shitur plotësisht gjatë fundjavës, është çmenduri, nësa po morën furnizim një ditë më parë, ndërsa klientët të entuziazmuar për festën pëlqejnë thjeshtësinë dhe trendin e momentit. Unë mendoj se është kostumi më në mod për të pasur këtë vit. Është një kostum shumë I lehtë dhe padyshim që nga suksesi I asaj shfaqje që ju e dini është më I kërkuar, I thot ai. Seriali I dhunshëm I Koresë së Jugut po bëhet një sensacion global me 142 milion shikues të arritur në muajin e tij të parë në Netflix, duke u bërë produksioni më I shikuar në historinë e gjigantit të transmetimit.